Mjekësia me bazë bimore njohur si mjekimi popullor shpeshherë ka njohur rezultate konkrete në shërimin e disa smundjeve. Një rezultat pozitiv ka dhënë edhe një përbërje me produkte mediterane për uljen e sheqerit në gjak, tensionit të lartë e rënjes në peshë. Kjo recete e përgatitur nga Ismail Balazhi, kuzhinier me përvojë 25 vjeçare në Amerikë, por me origjinë nga Kërçova. Sjell dëshminë e historisë së tij personale mbi efektin shërues që ka produkti përgatitur nga vetë ai. Le ta ndjekim në vazhdim kronikën nëpërmjet të cilës Zoti Balazhi sjell eksperiencën e tij, të cilën dëshiron ta vendos në shërbim të njerëzve që kanë probleme me sëmundjet e lartë përmendura. Hi friends, my name is Ismail Balazhi. I am not a doctor. Përshëndetje miq, emri im është Ismail Balazhi. Unë nuk jam doktor, jam krye kuzhinier në SBA. Kam qenë krye kuzhinier për 25 vite në industrinë e restoranteve. Njerëzit në mbar botën u pëlqen të hanë, dhe ndonjëherë ata bëjnë zgjedhje të gabuar. Ata hanë pizza, ata hanë pasta dhe hanë fast food e cila shëndrohet në ushqim të dëmshëm të cilat organizmit japin thatësira dhe rrisin sheqeri në gjak. They turn into a sugar that has been called diabetes. Diabetes is a very deadly disease. It is all around the world. Sheqer i cili quhet diabet. Diabeti është sëmundje vdekjeprruese, është në mbar botën. 1 në 10 njerëz në botë ka diabetin. 29 milion njerëz në SBA ka diabetin. 3.4 milion vdesin nga kjo sëmundje. From this deadly disease called diabetes. I came across this deadly disease 7 years ago. U përballa me këtë sëmundje para 7 vjetëve. Para 7 vjetëve nëna ime u diagnostifikua me diabet. Vizituam doktorët më të mirë në SBA dhe ata i dhanë 1, 5, 10, 20 hapa në ditë. 3 herë në ditë, i përdori me vite. Niveli sheqerit ishte i lartë dhe kurse si nuk zbriste. Ajo vuajti shumë dhe pas 4 vjetëve ata filluan të japin injekcione. Ata e provuan këtë për 3 vjetë, por edhe kjo nuk dihmoj. Para 4 vjetëve, unë e humba në nëntime. She struggled, she suffered a lot, and then after 4 years, they started to do an injection in her body, which it put the fluid, and then put some ajo ndroi jetë dhe kjo gjë më vrau mua, më lëndoi shumë. Unë si kuzhinier duke punuar në restoran, duke punuar me ushqim, doja të kuptoja duke shfrytzuar edhe internetin se pse ushqimi në trupin ton shëndrohet në sheqer, dhe ky sheqer i dëmton njerëzit, i vret ata. Nuk ka asgjë që mund të ndaloj këtë sëmundje e as ta kontrolloj këtë sëmundje. Është shumë vdekjeprurës dhe fuqishme. Ju lutem njerëz nga mbar bota, merreni seriozisht. Which this sugar could hurt people, destroy people and kill some of them. Study for 24 hours, different solutions. There's nothing out there. There's nothing out there to stop this disease. There's nothing out there to control this disease. It is very deadly and strong. Please, people around the world, think and take this very serious. After 4 years ago, I went for a checkup. Pas 4 vjetëve shkova për kontroll shëndetësor dhe doktori më tha, Zoti Balazhi, ju keni diabet gjithashtu. Ai tha se e kemi në gen, nëna jote e kishte, tani e ke dhe ti. After that, we started doing pills. Pas kësaj fillua me hapat, merja nga 5 hapa 3 herë në ditë, asgjë mund të regulon të sheqerin. Niveli im i sheqerit ishte 350 deri në 500 çdo ditë dhe nuk mund ta kontrolloja. I read a lot of stuff in the internet. I checked a lot of things. Nothing would come close to stopping the sugar. After 3 months ago, I came up with something very magical. Lexoja shumë gjëra në internet, provova shumë gjëra, por asgjë nuk afrohte për ta ndaluar sheqerin. These are called pas 3 muajve erdha në përfundim në diçka magjike. Shumë kinezi përdorin këto lloj vajrash në ushqimin e tyre. Këto quhen vajra diabetik mediteran. Në këtë vaj, unë përdori shumë hudhra. Hudhra kontrollon nivelin e holesterolit dhe zbret atë. Pas hudhrës kemi uthullën e mollës. Uthulla e mollës e cila ndikon në humbjen e peshës dhe shkatron yndyrën në trupin ton dhe zvoglon sheqerin. Vaj mediteran ku përdorim lloje të ndryshme të vajrave dhe përdorim shumë barishte dhe erza është vaj organik. Kjo e sjell nivelin e sheqerit në zero dhe nuk do keni nevojë të merrni më shumë hapa.
Pasi që niveli im i sheqerit filloj të zbres, unë krijova një sallatë që mua më pëlqen. This could be very nice for me to eat. Well, the salad was not enough for me because I'm a big guy, I'm a chef. Por sallata nuk ishte mjaftueshme për mua sepse un jam njeri i madh, jam kuzhinier. Neve na pëlqen të ha. Kështu që pos sallatës un mendova të shtoj pak mish. Të marrë ca proteina. Zgjedhja e parë ishte biftek, por pastaj kontrollova në internet dhe kuptova se bifteku ishte ide e keqe. The chicken, I looked in the internet, the chicken was bad. Zgjedhja e dytë ishte pula. Edhe për pulën kuptova se është e keqe sepse përdorin shumë injeksione hormonale për pulat. Zgjedhja e tretë, cilën e zbulova duke kërkuar në internet, ishte peshku. Peshku i konzervua si sardinet përmban shumë vajra omega të dobishme për njeriu. Nuk ka më nevojë të përdori hapa me omega që janë shumë të kushtueshme. Now I use my real fish oils in the cans. I tried this for 45 days. E provova këtë për 45 ditë. Sallat me sardinë dhe vajnë organik. Dhe humba 10 kg dhe pa ushtrime fizike, niveli im i sheqerit ran nga 500 në 400, 300 dhe kur mbriva në 200 i hodha hapa që mi dha doktori. Nuk kam përdor më hapa. Went down to 300. When I reached 200, I looked at the doctor pills and I took them and I threw them in the trash. I never used no more pills. It's been 3 months, no pills. 3 muaj nuk kam përdor hapa dhe niveli im i sheqerit është 1.10 deri në 1.50 çdo ditë. Vaj diabetik mediterran shpëtoi jetën time. What we want to do is take it around the world, my Mediterranean oils, and lots of people around the world, if we can produce, bring the sugar down or bring it to zero like mine, we want to help the people. Ajo çfarë dua është që njerëzit të përdorin vaj që të ulin sheqerin. Dua që t'u ndihmoj njerëzve. Faleminderit që më dëgjuat. Paqje jetë të shëndetshme dhe Zoti ju bekoft. Faleminderit.